Deputetja e Shkodrës Mariana Koçeku është përzgjedhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të marrë pjesë në programin ndërkombëtar të vizitorëve udhëheqës, një nga programet më prestigjioze të shkëmbimit për liderit e rinj. Lajmi është bërë publik nga Ambasada Amerikane në Tiranë, e cila njofton se Koçeku është pjesë e një grupi deputetëve të rinj nga Partia Socialiste dhe Partia Demokratike. Ata do të udhtojnë në Washington, Phoenix në Arizona dhe Florida. Gjatë programit, pjesëmarrësit do zhvillojnë takime dhe aktivitete që synojnë forcimin e bashkëpunimit mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë, me fokus në nxitjen e lidhjeve tregtare, zhvillimin ekonomik transparent dhe mbrojtjen e infrastrukturës kritike përmes bashkëpunimit ndërpartiak. Mariana Koçeku është e vetmja deputete e përzgjedhur nga Veriu i Shqipërisë, duke përfaqësuar Shkodrën dhe rajonin verior në këtë nisëm ndërkombëtare. Ambasada Amerikane bën me dije se ngarkuara me punë Nancy Van Horn ka përgëzuar deputetët për përfshirjen e tyre në këtë program, i cili synon shkëmbimin e praktikave më të mira në qeverisje dhe forcimin e demokracisë.